Pikërisht për këtë çështje do flasim në vijim, kam në lidhje të drejtë për drejtë gazetarën ton Ferikan Iliazi. Ferikan, përshëndetje. Përshëndetje. Çfarë tha ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Duket se pritet të ketë sërish persona të tjerë në listën e zezë të Shteteve të Bashkuara? Po, atër citoj se ambasadorja tha që po shqyrtojnë disa organizatat dhe disa individ të cilët mund të gjende në listën e të ashtu quajtur të zezë amerikane gjatë periudhës së ashme, por pa theksuar se në çfarë periudhë apo se kush mund të jetë ato persona, sigurisht për shkak të shqetësisë së hetimit edhe që mos të cenohet ndoshta jo mbledhje provave që bëhet në bashkëpunim me organe gjyqësore dhe hetuese brenda shtetit ton. Pas një hetimi të gjerë, pra shumica e këtyre njerëzve që tashmë gjenden në këtë listë është vërtetuar se kanë qenë pjesë gjithë atyre veprimeve korruptive për të cilat në mënyrë të detajuar ka informacione Departamenti Amerikan i Shtetit, por që vetëm në fragmente të shkurtra shpërndajnë me opinionin në mënyrë që të argumentohet një vendim i tillë i cili duhet pranuar se ka vërtet një ndikim të madh tek individet të cilët me marrin këtë epitet, nëse mund ta quaj, apo këtë thjesht këtë thirrje nga ambasada amerikane këtu në Maqedoninë e Veriut, të paktën për shtetasitan dhe që ndikon në mënyrë të jashtë zakonshme, sidomos në këtë rast kur bëhet fjalë për një biznesmen i cili ka lidhje ndërkombëtare dhe duke marrë parasysh se edhe bankat amerikane janë ndër kryesoret në botë, sigurisht që kjo do t'i ndikojë dukshëm në bërjen e biznesit, në zgjerimin e perandorisë së tij që e ka krijuar brenda kufive, por edhe jashtë kufive dhe këtë qëllim në fakt edhe e kanë diplomatët amerikanë në mënyrë që t'i bëjnë trysni atij që të heq dorë nga këto veprime, ndërsa në kohën në të njëjtën kohë edhe që t'ju dërgojnë një mesazh autoriteteve gjyqësore të Maqedonisë së Veriut që të bëjnë hetime apo që në mënyrë ligjore të procedojnë gjithë këto pohime të Departamentit Amerikan të Shtetit dhe veç që nuk e tha shkoni filloni dhe hapni procedura hetimore ndaj këtyre personave sepse nuk janë nuk ju lejohet që ta thonë një gjë të tillë, mirë po duke u anxhier të gjitha faktet para syve dhe duke thirrë me emër dhe mbiemër persona konkret, duke ju thënë që janë të korruptuar skajshmërisht, ndërkohë nuk kemi asnjë reagim nga autoritetet vendase, është më së qartë se po bëhet një presion tet i madh që të filtrohen, të pastrohen gjithë këta persona të korruptuar që janë duke e penguar demokratizimin e shtetit dhe kjo është thjesht një mënyrë për t'i zgjuar autoritetet gjyqësore të Maqedonisë së Veriut që ka kohë që nuk kanë kapur, nuk kanë përndjekur ndoshta ndonjë emër të fuqishëm. Ajo që bie në sy, Ferikan, është lidhja e Kamçev me ish kryeministrin Nikola Gruevski. Ka përfituar nga pushteti i Gruevskit për të vendosur gjithë këtë pasuri të tij me shumë investime, jo vetëm në Maqedoninë e Veriut. Po, në fakt ai njihet si person i cili ka qenë i afërt me VMRO dhe PMN, mirë po momenti ky që ndoshta që më si shumë ti mbahet që lidhet me të është ajo që ky ishte iniciator që të fundoset ish prokuroria speciale, sepse në momenti kur i është kërkuar Gjoja Ryshfet që mos të hetohet në disa raste të prokurorisë speciale, ai gjithë këtë rast e ka filmuar dhe e ka nxjerr në media dhe pastaj edhe erdhi deri tek fundi i ish prokurorisë speciale duke marrë parasysh se krye prokuroria rezultoi të korruptuar dhe gjithë kjo e rënoi kredibilitetin e atij institucioni që besonim se do ta rikthente drejtësinë në Maqedoninë e Veriut. Pra, ishte thjesht një lojë dyfish dhe vetëm pak për ta sqaruar edhe pak këtë rast për qytetarët tanë se në Maqedoni ndoshta e din rastin. Çfarë ndodhi po hetohej Kamçev, i kërkuan rushfet, i akuzojnë më pas, çfarë ndodhi nëse për të na e treguar gjithë rastin çfarë ka ndodhur në këtë pikë? Në fakt ka ndodhur një kaos ligjor, një kaos sepse ai ka patur 2-3 raste në të cilat po hetohej, e që ishin shumë raste të rënda korrupsioni, ndërsa tashmë është i lirë dhe ka kaluar me shumë pak muaj burg, për diçka ka paguar kompenzim, për diçka ka pranuar fajin dhe ka marrë një dënim më të lehtë dhe tashmë është një njerëz i lirë pavarësisht gjithë atyre rasteve të rënda për të cilat po hetohej, sepse e dim që paraja bën gjithçka dhe i forti gjithmonë ia gjen vetes një rrugë për të ikur nga drejtësia dhe fatkeqësisht edhe në Maqedoninë e Veriut thuaj se çdo i fort po arrin të shpëtoj në këtë mënyrë, ndërsa për rastin konkret, rastin Perandoria, që para se të shuhej prokuroria speciale e kishte filluar dhe në të ishin të përfshirë edhe ish shefi i policisë sekrete Sasha Mjalkov, edhe zoti Kamçev, pra shumë persona të fort në, që dyshohej që kanë patur një skem të madh dhe korruptive, dhe Kamçev ka arritur që të filmoj momentin kur pretendonte se i është kërkuar rryshfet disa milionë
nga zonja Katica Janeva nëpërmjet një personi tjetër të famshëm, Boki 13, si e njohim këtu që është në burg për momentin. Dhe pas kësaj, domethënë u kuptua se në fakt kryeprokuroria ishte e korruptuar. Ajo që duheshte të luftonte në fakt korrupsionin doli që ka marrë rrushfet për të penguar drejtsinë apo për të mbuluar raste në të cilët ka protagonist persona të fortë sikur biznesmeni Orce Kamçev. Pra ky është momenti, fillimi i fundit të prokurorisë speciale, mirë po Kamçev nuk ka patur asnjë pasojë pas kësaj dhe pavarësisht se ka pretenduar që është një person i dëmtuar, se i kanë kërkuar rrushfet dhe se pretendonte që është i pafajshëm, se nuk ka patur asnjë bazë për ta përndjekur në këtë rast, gjykata ka sjellë vendim në të cilin nuk e ka shpallur si viktimë zotin Kamçev dhe e ka legjitimuar gjithatë atë proces të cilin tashmë do e vazhdoi dhe është duke e vazhduar prokuroria e rregullt speciale. Pra kujtoj që gjithatë proceset që ishin nisur në kuadër të prokurorisë speciale tani po procedohen në kuadër të prokurorisë rregullt publike, mirëpo jo me aq pompozitet ndoshta dhe nuk po ndiqen me aq interes sikurse në momentin kur e kishim një prokurori speciale në të cilën në mënyrë instante tregohej me emër dhe mbiemër se kush po përndiqet dhe për çfarë peshe të korrupsionit. E kuptoj. Për ikan falenderoj.